Mirëmëngjes miq, jemi këtu në Peshkopi, sot me 28 mars, po bëjmë ca molla gjigande, do i kthejmë në molla të reja, sepse janë degraduar ajo lloj varieteti që ishte, do i bëjmë Fuji edhe një pjesë tyre do t'i bëjmë ranet që i kemi pre këtu, do t'i kthejmë në molla të mira. Shpresojmë t'ju pëlqej maraklive, sepse edhe këto pemë mund të rigjenerohen edhe të bëhen të mira. Respekt, edhe një ditë kemi Ramazan dhe nesër mbrëma kemi natën e Bajramit. Uroj suksese gjithëve edhe për gjithë ata që agjëruan, Zoti i bekoftë. Edhe ata që s'patën mundësi të agjërojnë, Zoti ua boftë mbarë kudo që janë. Respekt. Si e kemi pre, po t'i fusim këtë rraqin këtu, do e izolojmë. Edhe do i vem ta smasin. Ja. Duhen izolu këtu pjesa që kemi fut kalemin mirë, ja. Ja. Pastaj ngjitësja është ajo që do e përhape. Ja, tjetra. Po t'i vëmë plasmasin. Ja pra miq, e mbarum këtë mollë, Zoti e dhashtë bereqet, ja kemi bo ismetin për me ikë. Respekt!